Për shëndetje të gjithve, kjo është një orë mësimi virtuale në lëndën e tikut, në klasën e 7 dhe tema që do të marim për sot është ruajtja e prezentimit në PowerPoint. Rezultatet e të nëzën që nëzën si do të përfitoj gjatë kësa i ore, do të jenë vendosë imajën në prezentim, shton video ose sound në një prezentim, rëmën prezentimi në formatet të ndryshme si realizohet vendosja e imazheve në prezantimin tonë. Atëherë, në rubrikën menu, në, në rubrikën e menu si insert, në grupin e komandave illustration, do të klikojmë picture dhe më pas do të nga shfaqet një dritare dialoguse, e cila do, do të nga japë mundësim për të zgjetur foton që ne dëshirojmë. Atëherë, leta shikojmë në mënyrë praktike. Shkojmë në menun Insert, shkojmë të gjithë menuja Insert dhe klikojmë, jemi në grupin Illustration dhe në komandën Picture. Në momenti që ne do të klikojmë Picture, në shfaqe dritarja dialoguse, po njësoj si që kemi edhe këtu në prezentim. Do të zgjedhim një foto dhe pastaj do të shtypim Open. mirë. Si realizohet vendosja e pjesëve muzikore ose video në PowerPoint. Atëherë, së pari duhet të zgjedhim një slide ku ne duam të vendosim këtë video apo edhe këtë tingull muzikor. Më pas në menun Insert, në Media Clips, jemi po sërish në Insert, por jemi këtu në, media, në grupin e komandave Media Clips. Dhe shikojmë që këtu kemi dy opcione, movie dhe sound. Atëherë, në qofë ne zgjedim njëri nga opcione, dhe në qofë duham që të shtojmë video në kompjuter, atëherë zgjedim sound from file, o insert sound, dhe më pas ok. E njëta gjë do të realizohet edhe për videot. Pra, insert movie, uh, movie from file, uh, and ok në fundë. Ok? Atëherë, si, si do të veprojmë ne për të ruaj të reprezentimin të onë? Fikë pari do të shtypim butonin Microsoft Office. Shikojmë butonin Microsoft Office. Butonin Microsoft Office e shtypim. Do të zgjedim butonin ose uh, opcionin Save As. Dhe do të shikojmë që do të nadalim një sërë komanda. Do të zgjedim PowerPoint Presentation, që është e para në list. Dhe më pas do të klikojmë Save. Tu kemi dhe një foto të dhe përmëtaris praktike që realizuam, atër i shikojmë një nga një më rrasë, e cilat janë lojët e ruajtje së prezentimeve. Së pari, PowerPoint Presentation. PowerPoint Presentation është ruajtja e prezentimit në formatin e marrë automatikisht nga kompjuteri. PowerPoint Show është ruajtja e prezentimit në Slide Show View, është të si që të shfaqet për para publikut. Unë tani nuk e kam realizuar me slideshow uh, për të treguar në mënyrë praktike se si do të përtornim këto komanda. Uh, PowerPoint 97-2003 Presentation është në ja një, një kopje të prezentimit në këto vite, në, 97, në formatin 97-2003. Adobe PDF është rruajtja e prezentimit në formatin PDF. Find ads in uh, for others file formats, ruajtja e prezentimin në formatet të tjera, si PDF apo XPX. Dhe tyra që do të keni për herës tjetër, do tjetë plotësimi i kësaj tabele. Këtë tabel ju e keni dhe në liber, në veprimtarin në fund të mësimit, provo vetëm, atëherë kemi ikonat, po njësoj si që realizuam tani, e mërtimin dhe pastaj do të, të tregojmë funksionin e tyre. Ju faleminderit në mjërë pafshim në mësimet e tjera.